Shkojmë në selinë e presidencës, kanë nisur ndërkohë konferenca përbashkët për shtypje mes presidentëve Bajram Begaj dhe Vjos Osmani. Një vit pas vizitës sime të parë si presidenti i Republikës në Kosovë, kisha nderin dhe kënaqësinë t'i uroja mirëseardhjen në një vizitë shtetërore në Shqipëri presidentes së Republikës Kosovës, zonjës Vjosa Osmani Sadriu. Sërish ju uroj mirëseardhët në shtëpinë tuaj, zonja presidente. Gjatë bisedave tona sot, për te i frymës vllazërore, vëmendja u përqendrua tek çështjet më të rëndësishme të interesit ndërshtetëror, por edhe nevojës së një koordinimi më të mirë në funksion të trajtimit me frymë europianiste dhe euroatlantike të çështjes sonë kombëtare. Lidhur me bashkëpunimin ndërshtetëror, vëmendja kryesore u përqendrua në forcimin e thellimit të mëtejshëm të partneritetit strategjik në të gjitha aspektet. Nënvizova se marrëdhëniet Shqipëri-Kosovë janë shumë të mira dhe se duhet gjithmonë të udhëhiqemi nga interesi kombëtar për të thelluar bashkëpunimin në të gjitha nivelet, politik, ekonomik, social e kulturor, si dhe për të avancuar në proceset integruese euro-atlantike. Karakteri strategjik i marrëdhënieve midis dy shteteve tona është me rëndësi të patjetërsueshme dhe me një rol unik për stabilitetin, sigurinë, zhvillimin e qëndrueshëm dhe perspektivën euroatlantike të gjithë rajonit. Theksova gjithashtu se askush nuk ka pse çuditet se pse Kosova është një prioritet kombëtar i Shqipërisë. Kjo ka qenë e mbetet devizë e çdo shtetari në Shqipëri. Ndaj edhe rikonfirmova edhe një herë mbështetjen time dhe të shtetit shqiptar për Kosovën kudo, në çdo forum rajonal e ndërkombëtar. Një vëmendje të shtuar ju kushtuam nevojës së nxitjes së mëtejshme të bashkëpunimit ekonomik midis dy vendeve. Shpreha kënaqësinë që gradualisht dhe në mënyrë të natyrshme Kosova është bërë një partner mjaft i rëndësishëm për Shqipërinë. Kosova përfaqëson sot realisht tregun e dytë më të rëndësishëm për eksportet shqiptare të mallrave dhe shërbimeve. Gjithashtu, shpreha kënaqësinë se sot Kosova renditet si investues i tretë më i rëndësishëm ndër vendet e gatishullit ballkanik në Shqipëri me një stok investimesh të kënaqshëm. Vlerësova se një rol të rëndësishëm në forcimin e marrëdhënieve dypalëshe luan edhe kuadri ligjor në fuqi, i cili lehtëson bashkëpunimin institucional në çdo fush në dy anët e kufirit. Në këtë kontekst, përshëndeta hapat e ndërmarra për lehtësimin e qarkullimit ndërkufitar në funksion të nxitjes së shkëmbimeve tregtare, por edhe për nxitjen e mëtejshme të bashkëpunimit në fushën e turizmit apo të operimit të zyrës doganore të Kosovës në portin e Durrësit apo projekte të tjera. Turizmi mbetet një kontribues i rëndësishëm për ekonominë e të dy shteteve, një fushë për cilën institucionet e dy vendeve mund dhe duhet bëjnë akoma më shumë. Ndërsa në kuadër të bashkëpunimit rajonal, nënvizova se Shqipëria dhe Kosova janë dhe duhet të mbeten faktor stabiliteti në rajon dhe vende kontribuese të rëndësishme për sigurinë në rajonin e Ballkanit Perëndimor, por jo vetëm. Në këtë aspekt, vlerësova se bashkëpunimi dhe bashkërendimi i politikave dhe veprimeve të gjitha institucioneve tona duhet të jetë një objektiv i qëndrueshëm dhe parësor, pasi kështu krijojmë të gjitha premisat që faktori shqiptar të konsolidohet si faktor strategjik dhe faktor stabiliteti në rajon. Sigurisht që jashtë vëmendjes nuk mund të mbeteshin zhvillimet në veriun e Kosovës. Vlerësova se pavarësisht provokimeve për tensionuar situatën në komunat me shumicë serbe në veriun e Kosovës, si edhe ndërhyrjeve hibride nga aktorë të tretë dashakeqës, duhet një koordinim më i ngushtë dhe më i mirë me partnerët tanë kryesorë, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, për të gjitha veprimet e ndërmarrë. Askush nuk mund të vërë në pikpyetje sovranitetin dhe integritetin territorial të Kosovës, si dhe të drejtën e saj për të zbatuar ligjet dhe kushtetutën e vendit, por koordinimi me partnerët është i domosdoshëm.
Në këtë aspekt, vlerësova dhe hapat më të fundit të ndërmarra nga qeveria e Kosovës për deeskalimin e situatës atje. Gjithashtu nënvizova se dialogu i ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian dhe i mbështetur fuqimisht nga Shtetet Bashkuara është rruga e vetme drejt paqes, normalizimit të marrëdhënieve, si dhe antarësimit të Kosovës në organizata rajonale dhe ndërkombëtare, përfshi dhe atë të organizatës Kombeve të Bashkuara. E sigurova presidentin Osmani për mbështetjen e plot dhe angazhimin e Shqipërisë për të kontribuar në çdo mjet dhe me të gjitha mundësitë e saj, në mënyrë konstruktive në funksion të këtij dialogu. Për sa i përket procesit të njohjeve të Kosovës, ndam mendimin se është i nevojshëm një koordinim dhe bashkëndim më i mirë i punës mes institucioneve të dy vendeve. Mbajtja nga Shqipëria deri në fund të këtij viti të një vendi jo të përhershëm në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, por edhe pjesëmarrja ime në Asamblenë e Përgjithshme të OKB-s do të ketë në fokus çështjet e njohjes së Kosovës. Vëmendje i kushtuam edhe bashkëpunimit në kuadër të procesit të integrimit evropian dhe integrimit euroatlantik, ku ndër të tjera shpreha besimin për përmbylljen së shpejti të procesit të liberalizimit të vizave nga Bashkimi Evropian për qytetarët e Kosovës. Ky është një veprim i vonuar, por me shumë rëndësi praktike, por edhe morale për gjithë qytetarët e Kosovës. E sigurova edhe njëherë presidentin Osmani se Shqipëria i mbështet fuqishëm aspiratat e Kosovës për integrimin euroatlantik dhe është proaktive për institucionalizimin e marrëdhënieve të Kosovës me Aleancën e NATO-s. Mbështetja do të vijojë të jetë e qënësishme, si për transformimin gradual të forcës sigurisë së Kosovës në forcat armatosura, por edhe për antarësimin e Kosovës në kartën e Adriatikut A5, si dhe në organizatat e tjera ndërkombëtare. Është drejt legjitime dhe sovrane e Kosovës për të transformuar forcat e saj të sigurisë në forca të armatosur. Ndërsa për trajtimin europianist të çështjes sonë kombëtare, edhe këtu vlerësova nevojën e një koordinimi e bashkëpunimi më të ngushtë për të avancuar dhe dhënë mbështetje të gjitha çështjeve që lidhen me ruajtjen e identitetit kombëtar dhe të drejtat qytetare e politike të shqiptarëve në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Shqiptarët kanë vërtetuar me vepra se janë faktor paqe dhe stabiliteti për rajonin e Ballkanit Perëndimor dhe qartësisht të orientuar ndaj vlerave europiane dhe euroatlantike. Vetëm me këtë frymë jemi të predispozuar për të trajtuar të drejtat e shqiptarëve në rajon dhe çështjen tonë kombëtare. Është në detyrimin kushtetues e moral të Shqipërisë dhe të Kosovës si dy shtete shqiptare në rajon që të ndërveprojnë sa më mirë e sa më ngushtë në këtë drejtim. Duke e mbyllur, ju falenderoj edhe njëherë zonja presidente për pranimin e ftesës dhe zhvillimin e kësaj vizite shtetërore në Shqipëri. Ju uroj qëndrim sa më të këndshëm së bashku me delegacionin që ju kryesoni. Faleminderit dhe fjala për ju. Faleminderit shumë i nderuar zoti president. Ju falenderoj juve dhe zonjën e parë për mikpritjen e jashtëzakonshme dhe natyrisht për ftesën që t'jem në vizitë shtetërore në Republikën e Shqipërisë, saktësisht një vit pasi ju vizituat Republikën e Kosovës në vizitën tuaj të parë jashtë vendit. Jam natyrisht gjithnjë e lumtur sa herë që ndodhem në Republikën e Shqipërisë, ku e shohim jo vetëm mikpritjen, por edhe mbështetjen e palëkundur dhe gatishmërinë e gjithë qytetarëve të Shqipërisë, por do të janë radhë të parë të presidentit Begaj dhe të gjithë shtetit të Shqipërisë për ta mbështetur Kosovën. Mbështeti kjo që nuk ka munguar edhe përgjatë periudave të rënda për popullin e Kosovës, sikurse edhe në procesin e shtetformimit dhe shtetëndërtimit. Natyrisht që diskutuam në radhë të parë për të arriturat dhe sukseset e Republikës së Shqipërisë dhe të Republikës së Kosovës, por edhe për sfidat që na presin, sfidat të cilat duhet të i kalojmë së bashku. Kosova dhe Shqipëria kanë një lidhje unike, historike, kulturore e kombëtare që e bën bashkëpunimin ton dhe lidhje tona të forta e të pathyeshme. Përballë sfidave ne qëndrojmë të bashkuar duke u fokusuar në një qëllim, stabiliteti, prosperiteti dhe integrimi euroatlantik i vendeve tona. Kombi shqiptar gjithnjë ka qenë dhe vazhdon të mbetet faktor stabiliteti në rajon, e me orientim të qartë euroatlantik. Siç kemi pasur nevojë edhe më parë,
Sërish kemi nevoj për mbështetjen e fuqishme të Shqipërisë, sidomos që të jetë zëri ynë në të gjitha instancat ndërkombëtare ku Kosova ende nuk ka përfaqësim. Synim shtetëror e strategjik i ynë mbetet antarësimi në NATO e në Bashkim Evropian, si dhe në të gjitha organizatat e tjera ndërkombëtare ku kemi interes shtetëror. Në këtë aspekt dua ta falenderoj presidentin Begaj për angazhimin e tij të pashoq dhe shumë aktiv që nga dita e parë në mandatin e tij si president në arenën ndërkombëtare, duke kërkuar me zë të fuqishëm që Kosova ta ketë vendin e merituar në çdo organizëm ndërkombëtar, siç e thash, ku ka interes shtetëror. Fuqizimi i koordinimit të vazhdueshëm politikën e jashtme është në dobi jo vetëm në dobi dhe në interes jo vetëm të shteteve tona, por edhe të rajonit e më gjerë. Prandaj edhe kryefjala e vizitës sime është bashkërendimi për një strategji dhe veprim të unifikuar të politikës e jashtme. Si që dini, 2 muaj më parë, shtetet tona nënshkruan edhe 13 marveshje në fushat të ndryshme, nga siguria, drejtësia, arsimi, kultura e bujtësia. Në 2 vitet e fundit janë nënshkruar 41 marveshje qeveritare, ndërministrore, ndërinstitucionale. Ato synojnë fuqizimin e shteteve tona dhe njëkohësisht lehtësimin e jetës e qytetarve në të dyja shtetet. Bashkëpunimi ekonomik është i një rëndësie të madhe për qytetarët tanë, prandaj edhe duhet dhe mund ta krijojmë një shkëmbim edhe më dinamik nga i cili përfitojnë edhe bizneset, por edhe qytetarët. Shteti i Kosovës, sikurse edhe Shqipëria, e kanë të qartë orientimin pro-evropian dhe euroatlantik. Jemi në krah të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të Bashkimit Evropian dhe vendeve demokratike, jo vetëm sa i përket zhvillimeve në rajon, por edhe në gjithë kontinentin tonë, sidomos me sfidat e sigurisë që po përballemi si kontinent në këto 2 vitet e fundit. Ne jemi të vendosur për të kontribuar në funksion të paqes dhe stabilitetit dhe të mbrojmë së bashku vlerat të cilat po rrezikohen dhe atakohen nga Rusia dhe satelitët e saj në rajon. Kemi po ashtu detyrim, si që përmendi presidenti Begaj, që së bashku të punojmë për avancimin e interesave të gjithë shqiptarve në rajon, e në veçanti për shqiptarët të cilve vazhdimisht ushkilin të drejtat më elementare që jetojnë, ata pra që jetojnë në Preshev, Medveç dhe Bujanoc. Përderisa politika shtetërore e Serbisë vazhdimisht po e sfidon integritetin territorial të Kosovës dhe angazhohet në agresion institucional kundër Kosovës në bazat rregullta, ne do të kemi nevojë për përkrahjen e Shqipërisë e po ashtu për përkrahjen e aliatëve e partnerëve euroatlantik dhe natyrisht që pajtohem me presidentin Begaj që koordinimi me miqtë dhe aliatët tanë është parakusht për suksesin tonë kudo e kurdo. Dialogu me Serbinë është duke vazhduar, por natyrisht që rruga e vetme që sjell paqe, stabilitet afatgjatë për gjithë rajonin tonë është atëherë kur rezultati përfundimtar është njohja reciproke dhe ruajtja e integritetit territorial, sovranitetit, rendit kushtetues dhe funksionalitetit të brendshëm të Republikës e Kosovës. Dëshiroj edhe njëherë të shpreh mirënjohjen time të përzemërt për presidentin Begaj, për institucionet e Republikës së Shqipërisë dhe gjithë qytetarët e Shqipërisë për mikpritjen dhe për krahjen e vazhdueshme ndaj Kosovës. Ne jemi 2 shtete, por fatet tona janë të ndërthurura, teksa rruga jonë është vetëm një. Është rrugë e përbashkët, është rruga euroatlantike. Me shpresë, vendosmëri dhe përkushtim, do të angazhohemi së bashku për të ndërtuar një të ardhme më të mirë për shtetet tona e mbi të gjitha për qytetarët tanë. Le të vazhdojmë rrugtimin tonë të integrimit, fuqizimit, bashkëpunimit dhe përparimit të mëtejmë. Faleminderit, zoti president. Shkëlqesi president, shumë faleminderit. Mund të vijoj me pyetjet, shoqë kemi pyetje nga RTS. Amila Koçeri nga RTS. Nga një pyetje për secilin president, për presidentin Begaj. Procesi njohjes Kosovës është ndalësuar duke u shoqëruar pak edhe me agresivitetin e Serbisë, por edhe vetë me përplasje që qeveria e Kosovës ka patur kohë të fundit me aleatët ndërkombëtar. Pyetja ime është përve ju i cekët në deklaratën tuaj, si po e ndihmon Shqipëria Kosovën të njihet ndërkombëtarisht edhe më shumë? Ndërkohë për presidenten Osmani, vizita juaj në Shqipëri
vjen, duhet të themi, një situatë jo fort të këndshme mes dy punimet mes tyre, duke përmendur edhe anullimin e mbledhjes. Si do të ndihmoj kjo vizit e juaja që dy qeverit të vazhdojnë të fokusohen në rritjen e bashkëpunimit dhe në stabilitetin rajonal? Faleminderit. Atëherë, si që përmenda edhe më herët, Kosova është prioriteti ynë kombëtar. Natyrisht që në të gjitha takimet e mia, si kryetar shteti me homologët e mi, me çdo organizat rajonale, apo ndërkombëtare, apo në NATO, kam shprehur dhe kam kërkuar gjithmonë njohjen e Republikës Kosovës. Kam artikuluar gjithmonë nevojën për mbështetje që ka Republika e Kosovës. Dhe kjo kërkesë e imja nuk është vetëm domosdoshmëri për Kosovën, por është domosdoshmëri për të gjithë rajone, për shkak se faktori shqiptar në të gjithë rajone e Ballkanit Perëndimor është një faktor kontribues i paqes, i sigurisë dhe i stabilitetit, i zhvillimit i qëndrueshëm dhe i frymës dhe i rrugëtimit tonë të përbashkët euroatlantik. Natyrisht që e kemi për detyrë ta mbështesim Kosovën dhe të kërkojmë njohje të reja të saj. Këtë e kemi bërë shumë mirë edhe gjatë këtij mandati dyvjeçar që ne kemi në Kombet e Bashkuara si një vend jo permanent, si antar jo permanent në Këshillin e Sigurimit. Dhe atje Shqipëria ka kërkuar njohje të reja dhe mbështetjen e Republikës Kosovës. Edhe gjatë vizitës që unë do të bëj gjatë muajit shtator, gjatë këtij muaji në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, do të kërkoj takime bilaterale për mundësinë e avancimit të njohjeve të reja të Kosovës. Faleminderit. Faleminderit. Unë mendoj që çdo moment është moment i mirë për ta vizituar Republikën e Shqipërisë. Nuk ka asnjëherë moment të keq. Përkundrazi, çdo vizit, çdo bashkëpunim ndihmon qëllimin tonë të përbashkët për fuqizimin e faktorit shqiptar në rajon dhe në kontinent, e mbi të gjitha për të avancuar edhe interesat e Republikës së Kosovës ndërkombëtarisht. Prandaj edhe përmenda që edhe kryefjala e vizitës sime është pikrisht ky unifikim nëpërmjet një strategjie të përbashkët, por edhe veprimi të përbashkët në fushën e politikës së jashtme, sepse edhe atëherë do t'i shohim që rezultatet do të jenë shumë fish më të mëdha. Kosova sot përballet me sfidimin më të madh në aspektin e sigurisë në këto 25 vitet e fundit. Si një njeri që ka qenë angazhuar në institucionet publike të Kosovës nga viti 99, e them me plot besim se kur kemi përballje me sfida të tilla, kur kemi agresion të përditshëm institucional e të sigurisë nga ana e një fqiu agresiv i cili akoma vazhdon me logjikën e zhdukjes son nga faqja e dheut, atëherë është detyrimi secilit prej nesh që interesat kombëtare t'i vëmë para së gjithash, të koordinohemi në baza ditore, të flasim me një zë e të unifikuar. Unë nuk kam asnjë dyshim se qëllimin të gjithë e kemi të përbashkët. Në qoftë se ndonjëherë kemi ndonjë dallim në strategji, atëherë duhet të ulemi dhe të tejkalojmë ato si një familje, sepse një familje jemi. Dhe duke pas parasysh këtë interes, pra interesin e kombit ton dhe shtyrjen përpara të fuqizimit ndërkombëtar të Kosovës, atëherë unë jam e bindur që edhe në ndonjë moment i vogël, i pakëndshëm të i kalohet pa ndonjë problem të madhë. Si president e Republikës, jam angazhuar vazhdimisht dhe do të vazhdoj të angazhohem për koordinim edhe me presidentin e Republikës në radhë të parë, por edhe me kryeministrin e Shqipërisë, edhe me ministrat përkatës, deri me të gjithë diplomatët e Republikës Shqipërisë,
kudo që ata punojnë. Gati se në çdo vizit që unë kam jashtë vendit, një ndër takimet që asesi nuk i lë pa i aranzhuar, janë me ambasadorët e Shqipërisë, sidomos në vendet ku ne akoma nuk kemi prezencë diplomatike. Ekipa ime koordinohet vazhdimisht me prezencën diplomatike të Shqipërisë në çdo vend të botës, sidomos në vendet ku nuk na kanë njohur, dhe unë jam e bindur që sa më shumë që punojmë për fuqizimin ndërkombëtar të Republikës Kosovës, po aq kemi kontribuar edhe për paqen dhe stabilitetin afatgjatë në gjithë rajonin tonë. Pra, suksesi i Kosovës në fakt është sukses i gjithë rajonit, e mbi të gjitha është edhe sukses i kombit shqiptar. Mos të harrojmë që jemi në një moment të mirë, si Kosovë e si Shqipëri, kemi të arritura historike. Kemi arritur lirin, kemi arritur pavarësin, kemi të arritura ekonomike, jemi shtetet më demokratike në rajone përtej, ma djeme një nivel të demokracis që edhe disa vende në bashkimin evropian akoma nuk e kanë arritur. Bashkëpunimi ynë, koordinimi ynë, bashkërendimi çdo ditë shumë vetëm sa do të hapë më shumë dyer për suksese nga të cilat përfundimisht përfitojnë qytetarët tanë. Dhe e gjithë vizita ime është edhe duke organizuar në kontekst të rritjes këtij koordinimi dhe jam e bindur që kështu do të vazhdojmë. Shoh që kemi një pyetje nga Klan News. Po, Angel Xhangoli, Klan News. Pyetja e parë për zonjën Osmani. Në fakt, situata në veri e cila acaroj marrëdhënien mes Kosovës dhe Serbisë, në fakt, çaktoi edhe një përplasje mes kryeministrit Kurti dhe zotit Rama. Si janë sot marrëdhënien mes Kosovës dhe Serbisë, a ka ndikuar kjo përplasje në zbatimin e marrëveshjeve të nënshkruara mes dy qeverive ndër vite? Mos e mendove si janë relacionet mes Kosovës dhe Shqipërisë? Apo, sepse the Serbisë, prandaj thasht as qaroj. Relacionet mes Kosovës dhe Shqipërisë janë të shkëlqyeshme. Ne heri quajmë vlazërore, për mua më pëlqen t'i quaj relacione mes motrash, sepse është relacioni më i sinqert që ekziston. Relacionet mes Kosovës dhe Shqipërisë, natyrisht, si që përmendum, mund të fuqizohen edhe më tej, mund dhe do të arrisim koordinimin mes nesh, sepse është në interes të dyja shteteve, është në interes të kombiton, por në interes edhe të paqes dhe stabilitetit e faqat. Tash rajoni ynë është i tillë që mungesa e paqes, mungesa e sigurisë në një pjesë, ndikon në mungesën e sigurisë dhe stabilitetit në gjithë Ballkanin Perëndimor, prandaj edhe duhet punojmë bashkë për të i kaluar këto sfida. Lejoni ta qartësoj një gjë. Nuk është situata në veri ajo që ka acaruar dialogun Kosovë-Sërbi. Është Serbia ajo që gjithnjë acaron situatën në rajonin tonë, në përmjet sulmeve të një pas njëshme ndaj Kosovës. Nuk ka javë që kalon që dikush nga Serbia nuk gjuan me armë policët e Kosovës që janë në teritorin e Republikës e Kosovës. Duke zbatuar në përpikmëri planin që Putini pat zbatuar në vitin 2014 kundër Ukrainës, Vučići dhe Serbia posunojnë ta destabilizojnë gjithë Ballkanin Perëndimor e në përmjet destabilizimit të rajonit ton ta atakojnë vlerat dhe sistemin e vlerave mbi të cilin qëndron bashkimi evropian dhe NATO. Pra duhet ta shohim gjithë pikturën e cila është shumë më e madhe se sa zhvillim në një vend apo në një rajon. Pra ndaj sa i përket asaj që ngjan në veri. Ta keni parasysh që Serbia vazhdimisht fut armatim në Kosovë ilegalisht. Serbia vazhdimisht trajnon pjesë të strukturave ilegale, kriminale, në ushtrinë serbe, në mënyrë që ata pastaj të shkaktojnë probleme në përmjet armëve që i kanë sjellur ilegalisht në veritë Kosovës. Vazhdimisht i terrorizon, intimidon e i sulmon qytetarët serb që jetojnë në veri. Vazhdimisht fut grupe transnacionale të krimit organizuar në veri. Pra kjo është një sfidë për gjithë rajonin tonë, cilin të gjitha shtete demokratike duhet të trajtojmë së bashku. Nuk duhet të lejojmë që plani i Putinit të zbatohet nga Vučići në Ballkanin Perëndimor, prandaj edhe në mbrojtje të këtyre vlerave të përbashkëta dhe të asaj që e kemi arritur me shumë mund dhe sakrificë,
që është shteti i pavarur e sovran i Kosovës në kufit aktual, duhet të qëndrojmë të bashkuar të gjithë shqiptarët në rajon në radhë të parë, por bashkë me aleatët tonë që na kanë ndihmuar të vim deri te ky moment, në radhë të parë me shtetet e bashkuara të Amerikës, por edhe shtetet e Bashkimit Evropian dhe shtetet tjera demokratike. Pra, unë jam e bindur që çdo diskutim i momentit që mund të ketë involvuar mos pajtime tashmë është te i kaluar. Qëllimi ynë, pra edhe i Kosovës edhe i Shqipërisë, është i përbashkët. Kosova sovrane, Kosova e pavarur, në kufit e saj aktual dhe integruar në strukturat euroatlantike. Dhe si presidenta angazhohem që në arritjen e këtij qëllimi të te i kalojmë çdo lloj mos pajtimi të momentit që ekziston, por nuk e shoh as si tragjike as diçka që na pengon që të ecim përpara në këtë qëllim të përbashkët, atë që ju e përmendët si diskutime ose acarim. Pyetja dytë për zotin Begaj. Gjatë një interviste, kryeministri Rama ka deklaruar se presidenti duhet të japë një autorizim për ngritjen e një grupi negociator për çështjen e detit me Greqinë. Çfarë komunikime keni patur ju me zotin Rama për këtë çështje dhe kur do e jepni ju autorizimin për ngritjen e këtij grupi negociator? Faleminderit për pyetjen, megjithëse nuk është e lidhur shumë me vizitën e presidentes Osmani, por gjithsesi çështja e Shqipërisë është çështje edhe e Kosovës. Po sqaroj shkurtimisht se lëshimi i autorizimit të presidentit të Republikës për çdo negociat apo marrëveshje ndërkombëtare është detyrim ligjor. Dhe për sa i përket autorizimit të çështjes në fjalë, ky autorizim duhet përmbush disa kritere paraprake, kushtetuese dhe ligjore, të cilat duhet jenë të kornizuara sipas vendimit të gjykatës kushtetuese të vitit 2010, vendimit të gjykatës kushtetuese numër 15. Aktualisht e kam dhënë përgjigjen edhe më parë që jemi në fazën e shqyrtimit të këtij relacioni për të bërë të mundur që autorizimi që do lëshohet do tjetë në përputhje me kushtetutën e Shqipërisë, do tjetë në përputhje të plot me vendimin e gjykatës kushtetuese, me ligjet shqiptare dhe me ligjet ndërkombëtare. Pa tjetër që sa po ky autorizim të firmoset, do të bëhet me dije edhe për publikun. Faleminderit. Pyetja radhës për Radio Televizion e Kosovës. Përshëndetje, realisht jam Televizioni Bugazini, Dorontina Vylkbashi. Pyetja ime do bëhet drejtuar presidentit të Shqipërisë Bajram Begaj dhe ka të bëjë për kapacitetin potencial që mund ta përdorë shteti juaj që t'i ndihmojë Kosovës në antarësimin e në organizma ndërkombëtar, pavarësisht që folët dhe e përmendët edhe më parë, e po ashtu edhe në fjalimin tuaj e përmendët që Kosova duhet të ketë marrëdhënie më të mira me faktorin ndërkombëtar. Duam të dim nëse ju keni dhënë sugjerime për mënyrën se si të rikthehen ato relacione të mira ndërmjet Kosovës dhe faktorëve ndërkombëtar. Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Unë e thash edhe pak më parë, në çdo takim tim ndërkombëtar kam shprehur bindjen se mbështetja e Kosovës është detyrimi im kushtetues. Jo si shqiptar, po edhe si presidenti i Shqipërisë. Në kushtetut, në preambull, është e shkruar që ne do të mbështesim çështjen e shqiptarëve kudo ku ata jetojnë e punojnë. Patjetër që antarësimi i Kosovës në organizma ndërkombëtar nuk është, e biseduam edhe me presidentin, nuk është çështje thjesht e një posti, e një karike, një funksioni politik që do të marrë një zyrtar i Kosovës. Por është çështje e lidhur me interesat të drejtë për drejta të qytetarëve të Republikës Kosovës. Të drejta të cilat janë universale, të drejta të cilat ne i mbrojmë në Kombet e Bashkuara. Për shembull, antarësimi i Kosovës në Organizatën Botërore të Shëndetësisë. Nuk do të thotë se dikush nga Ministria e Shëndetësisë apo zyrtari i Shëndetësisë do të ketë një post atje dhe vetëm kaq. Por është përfitimi direkt i qytetarëve të Republikës së Kosovës për politikat e zhvillimit të qëndrueshëm në shëndetësi, që kanë bërë me vaksinimin, me trajtimin e smundjeve të tjera. Kështu që organizmat ndërkombëtar dhe antarësimi i Kosovës në ta
është i domosdoshëm, është i nevojshëm për qytetarët e Kosovës. Natyrisht, këtu kërkohet edhe bashkërendim dhe koordinim mjaft i mirë, institucional, jo vetëm midis nesh si vlezër e motra të një kombi, por edhe me faktorin ndërkombëtar. Duhet mos harrojmë atë çfarë ka bërë faktori ndërkombëtar për Kosovën. Dhe patjetër që ata duhet dëgjojnë. Patjetër që ne duhet koordinohemi me ta për filluar procesin e aplikimit. Dhe unë jam i sigurt që nëse ne do koordinohemi bashkërisht si dy shtete dhe me faktorin ndërkombëtar, jam i sigurt që Kosova do të fillojë të ketë njohje dhe andarsime të reja në organizimat ndërkombëtar. Faleminderit. Pyetja edhe për TK. Edon Podvorica prej televizionit publik të Kosovës. Atëherë pyetja është për juve, zoti Begaj, nëse i referohemi raporteve ndërmjet të dy qeverive, atëherë mund të themi që lëndim raportesh ka pasur prej kohësh kur Rama insistonte për Ballkanin e hapur dhe a mund të llogarisim që është problematike për juve si president dhe në këtë rast edhe për zonin Osmani që çoni përpara unifikimin e politikave për shkak të mos pajtueshmërive që ka ndërmjet dy kryeministrave? E ceka pak më parë këtë deklaratë për shtyp, që askush nuk mund të mërzitet pse ne mbështesim Kosovën. Është detyrim, detyrim kombëtar. Dhe është detyrim kombëtar i çdo shtetari, i çdo shqiptari që të mbështesë Kosovën. Nuk ka rëndësi mos marrveshjet e momentit. Vizita e presidentes Osmani sot në Shqipëri tregon që ne jemi bashkë për çështje të rëndësishme të interesit ndërshtetëror. Por gjithashtu, jemi bashkë për të përquar atë që si kom kemi, frymën europiane dhe euroatlantiste. Rrugtimi jun është me një ka. Ky rrugtim është i sigurt, është i ndryshëm nga Serbia. Nuk mund të vazhdojmë më të mendojmë që jemi në lindje, ne do të vazhdojmë të jemi një në rrugtimin ton drejt perëndimit. Kështu që nuk mendoj që ka vend për të shqetësuar, absolutisht ka vend për të përmirësuar këtë koordinim ndërinstitucional, që ne të jemi një zë, që zëri Kosovës të dëgjohet në çdo forum, në çdo organizëm, dhe jam i sigurt të ta bëjnë kryeministrat, të ta bëjnë ministrat, të ta bëjnë presidentët, të ta bëjë çdo shqiptar, kudo ku ai jeton në punë. Faleminderit. Kjo ishte edhe hapësira që kishim rezervuar për pyetjet. Edhe njerëz që si president, faleminderit. Është dikush e ideali? Faleminderit. Okay. Dritan Sadiku prej ATV-s. E kam një pyetje për presidentin Begaj. U përmendi deri tash rëndësia e koordinimit me partnerët ndërkombëtar. Më intereson ta di personalisht mendimin tuaj si e vlerësoni çasjen e Bashkimit Evropian ndaj Kosovës. Pra, ka një zotim nga qeveria e Kosovës tash për deskalim të situatës në veri, është larguar një përqindje madhe e pjestarve të policisë nga veriu, gjithashtu ka dhe zotim për zgjede të reja që tash janë duke punuar pra me procedura ligjore që të vijet dhe të mbajtja zgjedeve në komunat veriore. Por si e vlerësoni pra, a besoni që ka trysni të madhe ndaj qeverisë e Kosovës nga bashkimi evropian, më shumë se sa ndaj Serbisë, duke marrë parasysh përmend edhe sovraniteti dhe integriteti teritorial i Kosovës, cili tashmë është i pacënueshëm. Faleminderit. Faleminderit për pyetjen. Në fakt, integriteti dhe sovraniteti i Republikës Kosovës, unë nuk e di që është vënë diskutim asnjëherë nga askush. Patyshim që ka disa kërkesa nga ana e Komitetit Ndërkombëtar për deeskalimin e situatës në veriun e Kosovës. Ngjarjet ka qenë shumë shqetësuese, ashtu si kur e përmendi edhe presidentja Osmani. Janë ndjekur me mjaft interes edhe nga ana jonë. Unë jam i parimit që ne nuk duhet të bijem pre e provokimeve dhe të punojmë pastaj për teorinë e çtensionimit të situatës kur tensionohet. Ne kemi si kombë, si dy shtete, kemi prioritetet tona, këto prioritete nuk duhet të pencënohen nga askush, dhe prioriteti pan negociushëm për mua, është që ne duhet punojmë rreth marrëveshjes së dakordsuar publikisht të Brukselit dhe anekseve të Horit,
e cila qon në normalizimin e marrëdhënieve me dy shteteve të Kosovës dhe Serbisë dhe padyshim pastaj qon në njohjen e ndërsjellët dhe në respektimin e minoriteteve sipas kushtetutës së Kosovës. Unë nuk mendoj që ka pasur deklarat më të mirë se sa deklarata e bërë nga Alicia Kern e Mbretërisë Bashkuar, e cila e tha shumë mirë që duhet që ne të mbështesim parimin e barazis në këtë konflikt që ka ndodhur në pjesën e veriut të Kosovës dhe jo vetëm të anatemojmë Kosovën, sigur është ajo problemi. Problemi është ke perceptimi. Perceptimi ndërkombëtar është që është faji i jonë.